Ardhja e fondit monetar ndërkombëtar në Tiranë duhet të shfrytëzohet për një mundësi bashkëpunimi specifik ku duhet të përcaktohen reformat që qeveria e re duhet të bëjë për të rritur ekonominë e vendit. Ish-ministri I Financave Erben Malaj shpreh se qeveria duhet të ketë këndvështrime efikase për të vënë në kontroll stabilitetin ekonomik. Besoj se do të jetë mirë që të ketë një marrëveshje specifike ku patjetër do të ketë disa detyrime, janë disa reforma pa të cilat ekonomia shqiptare nuk mund të rritet më shpejt. Thelbi I këtij diskutimi me qeverinë e re do të jenë pikërisht politikat e reja fiskale dhe reforma strukturore të ekonomisë shqiptare. Qeveria duhet të jetë përgatitur që të ketë një këndvështrim afatmesëm se si politikat e saja ekonomike dhe tatimore arrin të vënë në kontroll stabilitetin e financave publike, uljen graduale të deficitit dhe të borxhit dhe një kosto sa më ulët e financimit të ekonomisë. Sipas Malajt, qeveria Rama duhet I kthej politikat e saj fiskale në ligje, ku dhe bizneset do të qartësohen në lidhje me taksat e tyre. Do të jetë dobishme për ambientin e biznesit në Shqipëri që qeveria sa më shpejt t'i qartësojë dhe t'i kthejë në ligje politikat fiskale. Dhe është do të jetë shumë mirë për biznesin të dinë se çfarë lloj taksash do të paguajnë. E njëjta gjë do të thonë edhe për të ardhurat personale. Po kështu administrata duhet bërë sa më shpejt efektive, pasi është thelbi I ndryshimit të situatës. Ekspertë të Fondit Monetar Ndërkombëtar kanë bërritur sot në Shqipëri dhe në këtë vizitë do të tregohen konkluzionet mbi ecurinë ekonomike dhe gjendjen financiare të vendit.